Luhatjet e temperaturave në mes të sezonit të verës duket se kanë favorizuar virozat të shtojnë intensitetin e përhapjes. Mjekët shprehen se trajtimi i këtyre pacientëve është i vështirë, pasi simptomat ngjajnë me ato të COVID-19. Nuk është e thjeshtë, në momentin që pacient me sëmundshmëri akute vije me qëndër, kontakti me të është i vështirë, sigurisht që mjeku ka të stigmën e mundësisë infektimit, dhe din përgjigjen e zurisë së sëmundjes apo të tamponit, nëse ai rekomandohet për tampon, është një periudhë që monitorohet në mënyrë telefonike. Ka qenë risi në thojza të themi në raport me sëmundjen, me pacientin, me diagnozën, me vlerësimin, me reagimin ndaj pacientit dhe sëmundjes, pra ka qenë një edukim shëndetësor më vete, kontakti fizik gradualisht filloi të shkëputej dhe ishte një kontakt virtual mjek-pacient. Ndërsa lufta më e madhe e bluzave të bardha në qendrat shëndetësore është trajtimi të infektuarve me koronavirus, të cilët po i ndjekin si raste në distancë. Prej marsit deri më tani kemi ndjekur dhe jemi në ndjekje të 62 personave të diagnostikuar me COVID pozitiv dhe 161 personave të suspektuar për COVID. Mjeku i familjes i është dashur një komunikim më dinamik, më intensiv, disa herë në ditë, duke marrë dhe risjet e mos vlerësimit të situatave të veçanta të shëndetit në luhatjen e parametrave jetësor. Vetëm në një ditë në rang vendi, janë ndjekur 863 raste të konfirmuara me koronavirus nga mjeku i familjes.